Jemi me përforcimin e fundit, kur ti jemi Fatem Maluk, në Fatem, rikthehesh në Fërnikel, gati pas 5 vitesh. Qësh bëtë gjemë Fërnikel, në aty ku e këllua, po për pak më ndryshe? Mas pa li fajnë ndere të juve. Fërnikel nuk e kumë pas letë me vendosë për më arë kjo, sepse kam qenë me pata 4-5 vite. Edhe Fërnikel njëhet si ekip serios, edhe të cilat ka ambicje që i dim kredim, për titull, për garat evropiane dhe për kupën në Kosovës. Këto kanë qenë edhe qëllimet e mija, për atë edhe këmë vendosë edhe këmë pas letë me vendosë për më arë në klub. Klub i shije që 2-3 vete fundit është në rritje dhe sipër, dhe edhe majrë, ku konë mirë, për tash është edhe më arë. Ka qenë një ndër portierë që i ke shkaktuar mas shumë dhe probleme në skatër se Fërnikelit, saksesh së muzëve të saj. Tash jenë në purtën e Fërnikelit, që shka rëndëm për tifuzën e Fërnikelit. Këto kanë arrit, kemi arrit me punën në krej, edhe këtu punonë, kurse për tifozat e Fërnikelit Tigrat e Zi, premtojmë që do të ketë punë maksimale, si do më të premtoj për veti, edhe që kena mi arrit qëllimet, dhe më thonë cakon e qëllimeve tona, si Fërnikelit, si të punë. Faleminderit.